Teleshikues të nderuar mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo mbrëmje të premtes të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Ndër materialet e arkivuara si pasuri kulturore e paçmuar për mbi 45 vjet gati gjysmë shekulli që gjenden në televizionin e Maqedonisë nga redaksia e programit në gjuhën shqipe, midis të tjerash dokumentareve, kronikave, ka të dokumentuar një material jo të vogël muzikor. Pra, këto këngë apo materiale muzikore, me sa kemi zbuluar ne ose me sa kemi gjetur, mund të ketë edhe të humbura, fillojnë pikërisht në vitin 1973. Edhe emisioni sotëm i është kushtuar pikërisht këtyre emisioneve muzikore me protagonist një personazh shumë të veçantë, një njeri të njohur, si këngëtar në ato vite, por edhe deri më sot. Ai është zoti Azir Aziri, të cilin unë sot e kam në studio. Mirë se erdhët i nderuar në studion e emisionit TV Arkiv. Mirë se u gjeta dhe falënderit për ftesën që më keni bërë me gjithë kënaqësi. Çka mbaj mend do t'ju përgjigjem edhe të tregoj karrierën time muzikore si këngëtar. Po, shumë i veçantë ishte kontakti me ju. Pse? E kam shpjeguar në shumë emisione që emisionet janë pa titra, pa të dhëna për njerëzit, një pjesë të cilëve edhe kanë ndruar jetë, dhe ne kemi vështirë të arrim ndër të kontakti, për të marrë të dhëna, për të sqaruar situatat, karjerat e njerëzve që na paraqiten si protagonist. Deri tani jemi marrë një kohë të gjatë, me vetë historinë e redaksisë në gjuhën shqipe, por edhe të protagonistëve. Juve, zoti Aziri, jeni njëri nga protagonistët, të cilët pasi e patë veten, u lajmëruat dhe faleminderit shumë për predispozitën, dhe thatë, unë jam ai atje që po këndoj. Unë pësova një emocion dhe u gëzova shumë që më së fundi u gjeta, se në të gjitha emisionet, ndajshin me këngë, një djaliri simpatik, me flok të gjata të verdha, dhe thosha, po kush është ky djalë? Dhe njerëzit nuk arinin dot deri tek emri. Dhe kjo histori e vogël bëri që ne sot të jemi së bashku në studio. Në cilat vite keni filluar të evidentoheni në ekran, se sigurisht keni kënduar më herët? Po une, prej 67, 68-ën, jam aktivizu në shoqërinë Gjyrethe Nxitiri. Para saj, si nxënës në shkollën fillore, jam marrë me këngë në atë kohë si nxënës. Masë ndaj më zbuloj një si krijetari shoqënisë, ishte një indier, Hasip Krasniqi prej Reshice, edhe mëftoj më thiri në shoqërinë Gjyrethe Nxitiri të marrë pjesë i këngëtar. Çfarë moshe kisha? Po, 68-ën, kom qenë të në 51-shë, sa i vjen tash se ne edhe logariti. Po, kemi qenë një pjekur, sigurisht, jo i vjetër. Po, bashkë atërë ishte edhe 500 vjetori i Skënderbeut, manifestimi që ishin ansambli prej Dibre, Liman Kaba, edhe më angazhuhu me një këngë të këndoj edhe une në atë koncertin e tyre. E mbanë mënd të atë këngë të parë? Po,
të të tregoj drejtën, kanga ka qenë kur pata një lullet bukur, apo dola me shëtit në bafqë. Nuk jam i sigurt. Gjithsesi me lule. Po, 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 po. Ashtu e ishte në kinema 19 nëndori në të top, tash nuk ekziston ajo, atje kom interpretu atë kangën. Masë ndaj, patëm koncert në shoqëria Gjyretin Zeqiri, po në atë salë, edhe ati që boni një bum të fort, një duet me Gzim Erullahun, ajo ishte O Make Gishtin, Vasho për Unas, që e kemi këndu në atë kohë, edhe koncerti i shoqërisë ishte shumë mirë. Mirë po, 68-ën atëherë bashkë ndodhen e trazirat, e demonstrata, vande i këndej pak undër prej aktivitete, mirë po, përsëri neve që ishim ma aktiv e vazhduam aktivitetin tonë në shoqërinë Gjyretin Zeqiri. Do flasim, do ndalojmë të shoqëria Gjyretin Zeqiri në Tetov, po. Se do shojmë dhe disa materialet të tjera, dy këngë të tjera, ku ju ndoshta nuk jeni atje, por nëse i njini kolegë tuaj, janë apo nuk janë këto nga ajo shoqëri. Por këtë të t'jalem në vazhdimësi, sigurisht një emision nuk na mjafton, da ju kam parapar dy emisione, edhe në vazhdimësi një emision tjetër, kështu e kemi konceptuar arkivin me që ka shumë materiale. Propozoj të shikojmë materialin, edhe pastaj rikthehemi në studio. Kishit parë të materialet? 73, 73 në emisionin Jaziz Aliut, kënë qizim është në Reqicë të Madhe, të Ujti i Tharë, të Burimi, atje. Është këngë qytetare, apo këngë populore? Se kjo, orkestrina duke të përpunuar kitarë, violin, klarinet, fisarmonik, po, dhe... Def, lodër. Lodër. Po, po, po.
Këto janë antarët e shoqërisë atje, që më ishim pjesë shoqërinë në gjratin ziqiri, edhe emisioni të tregova se është në Reqicë, kanga është kanga Gurbeti, të cilën unë vetë e kam adaptu si populore, është kangë e vjetër që është këndu për para në për dhomat. Në për odat. Në për odat për para. Është këngë dibrane apo këngë tetovare? Tetovare, është kangë Gurbeti. Kangë Gurbeti. Edhe e këmësu prej njerit babës tem Gjaferit, që e mora unë dhe është shumë e gjatë kjo kangë, mirë po unë e bona tre strofshe, e adaptova si kangë populore dhe e këmë... Si e përpunuar, përpunu, si midis. Po. Ashtë e se, në përoda këndoha është e shpesh kjo dhe është e shumë e gjatë. Ka në Gurbeti. A ju thrisin në përoda ta këndonit? Po. Po? Po, në atë kohë ishte shumë aktuale, ishte dhe më thamë, kur shkonte dikush në një misafir prej një fshatin në fshatin tjetër, më lidheshin ato bashkëvendasit atinë, të shkojnë në ndëgjojnë muhabete, kangë, në ndëgjojnë kangë, odash, me fill, me kavala, jo edhe baba jemi ka ra kavala shumë në atë kohë. Baba juaj gjithashtu është marrë me muzikë? I në për oda kështu. Po. Në me thënë në për oda bësh e një loj spektakli, ma të rego pak si ndote. Ishte... Qëpar skenari kishit? Po... E baba i një aktor i Edimir që është skenari. E di, Mirita, por... Nuk ishte ashtu organizime, vetëm se kuptohështë se ndë një misafir për edhe një fshati tjetër vinte të dikush, po kuptohështë edhe shkoshin mlidheshin në për ato odat, edhe pse ishin odat të vogla, por mbushështë ajo. Dhoma, si dhe të me misafirve, saloni, edhe bëhëshin... Arktimet të mirëta, dhe më thonë, me muhabete, me lojra, me kangë, me kretë të gjojatë. Ishtë interesantë. Sigurisht që ka qenë interesantë. Êshtë një loj spektakli. Po. Popular. Po. Por në këto oda tani se jemi në kohën e kapitalizmit, tentojmë të jemi në kapitalizëm, vinit kështu vetë miqësisht apo paguheshit? Në ato oda atere? Po. Jo, nuk ishte... Pa gjesa gjo, jo... Se ta njës të vjenë këngëtari pa paguar? Jo. S'kishte pa gjesa, unë edhe në shoshni, kur këm qenë as pa gjesa, as kur gjo, hiq në për koncerta, në gjo, jo. Vetëm, shoshnia qarë kishte obligim të në siguroje rrugën, kush kushim... Ty akomodonte? Po, edhe... Më thënë, ju e bërnit thjesht nga pasioni? Po, vullnetarisht atje. Bërnit prova? Prova... Bëshim gjdo ditë. Gjdo ditë? Gjdo ditë. Edhepse nuk ishim lokale, të caktume në Palatë Kulturës nuk në lejo është të him atëherë. Kërish për lokalin dhe shatë të pjës, ku i bënit provat? Provat i bëshim të shkolla Liri, masë ndhe ju transferum. A une, kur kom njësë 67-8, kishte një universiteti punëtorve në qendër të kohë, është tash Palati i Kulturës në Tetovë, ati ishte një nërtese mate, në katin 6-7, atje i bëshim. Masë ndaj u transferum në shkollën Istikbal, atje në podrum bëshim provat, prej Istikbalit, masë ndaj në shkollën Liri, edhe atje në podrum. Po të më si sal, ishte kinema për shkollën, edhe ati në lejun të bujnë probat. E masë ndej, me ndryshimin e sistemit të ndek ndej edhe erdhën Palatë Kulturës. Pse nuk ju lejonin Palatë Kulturës, a ishte për kulturë? Diskriminim. Ta them pse, e di pse. Se ashtu ishte sistemi edhe nuk në lejo është veçanisht njëve shqiptarve që të tregujnë atë kulturën tonë. Mirë po ne mundoshim
po drum. I bëshim provat. Ishte edhe knashti ishte. Nuk mërziteshim, as pak se jemi po drum, ose tishtë. Qa jo ishte. Kishit një dirigent, kishit kush ju organizonte, veçanisht muzikën, përveç baleve? Muzikën, dirigent ka qenë si violinist ma herët, a i mas ne ju transferu në Turqi, Ganijaja. Që ishte e vetëm pak unë e mbrita atene. Në shoshni, mas ndej Nervet Jashari, me violin, aje si udhjeqës ishte, më sëndej Ibrahimi, jena i ndjerë ashtë, baba i Laurijës, që është muzicijente edhe jo, edhe aje si udhjeqës i orkestrit, ne të ishim se jo dirigent, po udhjeqës të orkestrit. Ato ishin. Mirë po kishë disiplinë edhe orkestri. Di është e provat, në ora 7 nisin mramja dhe mbillisht e dera Moska me vonesë që ato ishin. Shumë bukur. Keni sjell një material shumë të veçantë aty. Mund të më shpjegoni diçka për si rodhi jeta juaj artistike? Kjo është një fotografi vitin 70, une si solist. Këmë qenë të shkolla lirie në Borë, atje kemi fotografu me orkestrin, viteve 70. Masë ndej, edhe kjo është 73-in valtarët në Arabati. Kënë marë pjesë 73-in. Këtë ndoshta. Duhet të keni. Në një tjetër foto kështu që është pikë në jetën tuaj profesionale si këngëtar, flasë. Ja, kjo është një fotografi vitin 80, ku kemi qenë në turnej në Shqipëri. Kini ardhur në 80 në Shqipëri? Po, kemi qenë 11 ditë në për Shqipëri edhe 9 koncerte kemi pasë. Më trego pak për të pjesë se Shqipëria shumë e mbyllur ka që në vitin 80. Turnej në Shqipëri organizu në përmes shoqërijës të Elbasanit i Suf Miziri. Ata ishin një kohë vitin 79 në Maqedoni, në disa qytete këtu ku ka shqiptarë dhanë ato programin e vetë, i Suf Miziri i Shqipëria. E ma sëndej ato naftun neve. Mirë po, 79 nuk u realizu. Se sistemi t'il edhe nuk në lejun që të shkojna 79. Ma sëndej nuk duhet hinë ato detajet. Nuk ka nevoj dhe pse kohët ka në shua. Shkaku pse dihet. E 80-ën u realizu. Mirë po, 80-ën u realizu me një kush që të kena edhe pika të koncertit edhe të përzim. Të kena edhe në gjuhën Maqedone, po të kena edhe atine, janë 20-30% programit, ku atëherë mbaj mend si përgjegjës për të dhënë vizën e shkumjes për në Shqipëri ishte indjera, ashte muzicijent, ishte, se di, qarë përgjegjës e Firfov e kishte emnin. Firfovin e njofin të gjithë televizionit ato. Edhe e erthe pa programën tonë të shkohë lirijate që e bom, i pëlqej edhe në dha vizën Firfovi. Edhe u caktun antarët të cilët duhet vinë si përgjegjës. Atëherë kishim në përgjegjës Daud Ibrahimin, mjekun që ishe edhe si valtar, doktor Habil Beqetin. 9 koncerte që kemi pas. Në cilat qytete?
Po të njësë prej Elbasanit, e masë nej, nuk në teke tash me rëndit kret me rend kërë kemi qenë, por, më thëmë, Berati, Gjiro Kastra, Durësi, Në Tiran? Tiran, po se po, Tiran. E në Tiran, kërë kemi pas koncertin. Si u pritët atje? Shumë mirë në pritën, por nuk jam i sigur të më në dy gjova se edhe i ndjeri gjash që jem verë, paska që jem prezent, nuk jam i sigur, por në dy gjova pi u dhe shësis pak ati, se unë kom qenë edhe si këngëtar, edhe si vokal, edhe si konferencier. A, kini anoncuar programin? Po, kom qenë unë konferencier edhe kom pas 5 këngë në repertoar unë. Qëpar kini kënduar në një, cila këngë pritej më mirë, për shumë? Më mirë, në përgjithsi, o vetëm në Shqipëri? Po, përgjithsi ka nga Ngri Kaçanikut edhe Bajram Curi. Nuk i kemi ne më duke të këngë? Ato unë i kam... Ma kujto pak motivin? Unë i kam... Ka nga Ngri Kaçanikut, po kërcasin topat, po luftojnë Shqiptaret, po luftojnë Kosova, Trima që puna bije, Preševa ku mahnova, e i shumë bura mahali, fshati kur na erdhen, po me Bajram Curin, me Idris e Perin. To i kam t'i qizume në këtu. Apo i ke aty? Po, i kam. Kaçaniku i shuar për luft në këngër, në pralla, në realitet ka bërë shumë luft. Në të lojtë e luftrave. Mas koncerti Tiranës që ishim Tiranë, në Adriatik e kishim Fletjen edhe Darkën. Pa të si një ndodhë shqiptarët në Adriatik? Në Lirë. Në Darkën që në ushtruë në Adriatik, ishte prezente edhe Tefta Cami, Ministresha. Ajo në atë darkë mu më shpalli artisti popullit. Vërtet? E ke titull zyrtar? Po. Kretë i këmë ato, Tefta Cami ishte ministres. Po e diti se në Shqipëri, kur dele imri një artisti që e ka këtë titull, aktor apo këngëtar, shkruhet poshtë artisti popullit. Po t'ja u shkruajmë në titra. Po, në atë kohë. E keni dokumentin? Ajo, unë nuk kom dokument, por ajo më shpalli ati vetë mu edhe Valtarin Cen Berishën. Edhe atë neve dive në shpalli të vëtësami në atë mërambje atë që ishim. Edhe mas të jo shkoj në përmediume shpallja jonë edhe koncertet. Prej Tiranës, mas të ndej... Në Sarandë kemi qenë. Në Shkodër? Puna e Shkodrës, ne ishim në Durësë. Edhe në Durësë e patëm koncertin, të nesën mit në dhanë ditë lirë. Edhe ne dullëm, ishim në Adriatikati në hotel, vendosëm, dalim në plashë. Kohë e mirë, korikë. Ngropët, mirë po plazha, nuk mund të paramendoj si ishte atjere me gërmushka, ma se që jo e regullu me hiqë. Vetëm rërë? Vetëm rërë. Edhe vetëm ne ishë. Mizafir ati. Po të temë drejten, basi e hangrëm drejken ka ora një, dulëm në plazh, minjar alarmi. Mobilizim. Kretë në përdoma, teshat për në Shkodrë, nisemi. Se nuk i kishin planifiku në duket për në Shkodrë, edhe ato kënë reagu Shkodranët, me një herë që kia ensemble me domos në Shkodrë të vje. E kënë ndjek, kënë pa programën që e kemi, edhe ne u pregatitëm për gjithë së more, në autobus të kishim autobusin tonë. Me njerë unë isëm për në Shkodër. E majmend në ora 7 gjisë
apo në 7 ishte programi i caktuar, ne në 7 ditë në salë kemi hi. Me autobuzi? Me autobuzin para palatit aty u ndalëm, me një herë shpet e shpet u veshëm edhe janisëm... Publiku plot? Plot, plot. Nuk ishte qytet që nuk ishte vend për të ullëm. Të regoj drejten... Gjatë asaj turnejës, unë e Shqyqiria Lushin, Bik Nojen, Hafsa Ziberin, Fignet e Rezhen, i kom njoftu që... Bik Noja ka këndu Unazën, ma ke gishtin basho për Unaz. Po, Bik Noja, Shqyqiria Lushi, krejtë ato u bona shok me ato më shumë. Jëmë rashduat misin. Jo, jëmë taku dhe ma ato shumë mirë, ndjerë. A e vu të rejnë Shqipërijetën e varfër edhe kështu, ju e kishit mënduar ndryshe? Si që, Rita, të regoj drejten, nuk vrehështe, të ne. Nuk vrehështe se nuk kishim e ne autonomi tonë të lirëshëm që të dalim të lëvizim. Akomodimi ka qeni mirë? Po, disiplina ishte në nivel, shumë të lartë, pasërtia e madhe ishte, shumë. Po, pasër ka qenë gjithmonë. Po, a ne nuk e vrejten, se... Në mramjet, kërë organizoheshim neve, në bëshin këngëtarët që këto që i përmenda pak para, ato në bëshin që i për neve. Ato këndoshin. Më orkestrinën e vete, kretë që ishin të organizuhum, kretë në gjithdo qitet. Po, ka qene mirë me duar. Po. Ta shojmë edhe një material tjetër për këtë pjesë të partë e emisionit. Bilizik në dor E mora drafni në shkova me kar E mora drafni në shkova me kar Kora sa kora hula me posho Kora njeri ula me pushum I amore buroni lab me kalzum Se me nanan ton dhe bre burune jaminum Qe qat nanan ton dhe bre burune hisedum Ina ne mund pak ti boj puna ta Ina ne mund pak ti boj puna ta Ini hanko në ljatu je kunda ta Ini hanko në ljatu je kunda ta Ibane çardak dina yene ta Ibane çardak dina yene ta İni ankon el yatura işte me ta İni ankon el yatura işte me ta Kuros mu e vjera për me vdekuna Ina e ishtrova piti shekajan E në titi shekati jarikona jan E një dha kovra kun me Mati, termo, namas, nuk di kartu ta Bonja vorin, mate, gjoha
Janë të shoqërisë Gjeladin Zeqiri? Po. Këto janë nga fshatrat, janë që vishin, mishin pjesë si aktivisto me qëtë lijat. Po me këngë burimore? Po me këngë burimore. I kishim ne këngë burimore, vale burimore. Kishte aktivitet në atë kohë, vishin edhe prej fshatrave, vishin, por... Nga dëshira për të kënduar? Po. Shumë e bukur kjo, shumë... Shumë. E ndjeshme. Epa, s'ka me botësh. Më thatë që njëri kishë qënë violinist edhe në orkestrinën tuaj. Po, ai që këndonte edhe violinist në orkestrë. Edhe violinist, edhe qiftelis i bje. Po. Zotë Jaziri, ne do të vazhdojmë në një emision të dytë. Unë e di që për atje do ndalemi pak më shumë, që dy fëmijët tuaj, përveç babajt që tani e mora vesh, janë të dy artistë. Përveç asaj të dy këndojnë, është Adrian Aziri dhe Anita Aziri në Mosgaboe, këngëtare e njohur, dhe Ardiani gjithashtu këndon edhe është aktor shumë i mirë. Juve i orientuat ata drejt rrugës të artit, apo thjesht erdhi natyrshëm si një trashëgimni e paraardhësve? Po të rregoj drejtën, merita unë e imponim për fëmijëve asnjëherë s'u kom bë. Por ato vetë e kënë kuptu nga aktiviteti jem, une që kom marrë pjesë në shushiri, kënë pas dëshire dhe ato. Adriani, prej shkollës filore, une e pyeta, a ke dëshirë për muzikë? Po. Edhe në atë kohë që ishte me dërtet shumë krizë, shumë shtrejnë, unë u mundova edhe i ableta një harmonik. I bija Adrian një harmonikës? Po, i bija edhe harmonikës edhe u regjistru në shkollën filore të muzikës atje në TTO. Edhe i kriti me sukses. Edhe a i vazhdoj. E kriti shkollën filore, mas në shkollën e mesme, gjimnazin në TTO, e mas në mu inkuadru në teatrë. Në fakultetin e arteve atje, edhe kryti aktrimin, po u aktivizu edhe u bo aktuar si që është tash veçarish, kam rri shumë me këtë pres pap që është. Serialin, ati adhërin shumë. Hypi djalin mollë, moj njëpni qizë dhole, hypi djalin mollë, moj njëpni e hole jam vete, moj si lune me flete. E hole jam vete, moj si lune me flete. Hypi djalin darde, moj lypni qus të barde. Hypi djalin darde, moj lypni qus të barde. Edhe vajza, ajo në basi kriti shkollën e mesme, gjimnazin, mas ne ju inkuadru në muzikë, në solo këndim, edhe ajo në briti kriti solo këndimin, edhe u punësu me një shkollë filore në Tetov Migjeni, ati janë është momentalishti e punësume, nisi me këngë, ka disa këngë. Qitej mund me
Faleminderit për sot që erdhët në studio në këtë të ftohtë janari. Uroj të gjeni të pangrotësi apo t'ju sillim në kujtes. Faleminderit edhe juve për këtë ftesën. Pa marrë parasysh se jam në mosh 69 apo 70. Pa i rijeni akoma. Po tash mundohem pak të lëvizja ndikëndej, por shëndeti është në vetë parë. Po pa dëshim. Teleshikues të nderuar, e mbyllim këtu emisionin e parë me zotin Azir Aziri, i cili ka qenë një këngëtar solist, qysh në vitet 70 në shoqërinë kulturore të Tetovës Gjeladin Zeqiri. Ne e gjetëm atër në video kur akoma ishte shumë i ri, evokuoj kujtimet e tia, por nuk mbarojmë këtu, shihemi në një emision të ardhshëm, ndërsa ne rishihemi me emisionin e radhës, po të premte, në orën 19:10. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.